një problem të kësaj natyre? Kur? Kur bekimi pe që u bon dhe që ku ushtori u që kësë është i plakosur, luft, bekimi mon, ka është pas respekt dhe katunit, ka pas respekt me gjithë cenit, me gjithë, o ku është nëmë, bekimi ka pas kushtet për me jetu, fort mirë, shpine ka pas, kjerën, dy kjerën i ka pas, e ka pas traktorin, i ka pas tanat mirat e zotit. Po, i dëruar, a ju ka kontaktuar pas ditës kritike apo dhe pas ndonjë seancë të gjykimit familja Bardhi? Po, si pas vlok ma, se këtu pun të oceani kanë rezlovi ma sakuri, kanë kërku besë, ju kënë alo besë në fillim 7 muja, 6 muja, nuk pojmë i ditë bashkë sigurt, ju kënë alo besë, po besën e kanë prish, që i jemë na shqiptarë, që i kënë ashtu për mes zanotit kanë unë. Se kanë prish besën, që ka kanë bëa saksisht? E kanë prish qikat e sova, qikat e tina, kanë kërcnu në Skënderaj, motrën, të një mija kësyve, jenë zatetët e kanë kërcnu, edhe pe atë ujtë e këna prish besën. Qka i kanë thonë konkretisht? Po ta shumë nuk kem po atë edhe nuk përmoj me hinë detoje që i ka thonë të ki ka thonë, veç kërësore që atë u konë të mija kësyve në Skënderaj, jenë zatetët edhe kanë mujtë. Qka do të thotë? Qka do të thotë kjo moment pa besë për juve? Qka nëse takoheni me ta? E, qka, po atë atë veç zote, ajo është një. Atë nuk mëjnë me to kur gjë. Nuk mëjnë me to sen, asë mëjnë me to ndohë, në ashtë një apet ku më në vrohë, apet në ashtë në vretë, se më në më në vrohë për i tute, në vretë apet, s'ka problem për njëve. Jo, jo, e ndëruar, uraj shumë që do të gjithë kjo qështje për mes organeve të drejtësis, fatmirësisht, në fakt, na duhet të thejmë shumë shpesh në këte emision, që kemi organet të drejtësis dhe urojmë shumë që ato të bëjmë punën e tyre më smire. Une, edhe për që ata i thashe edhe pasan ma petë, une i këmë besu drejtësis, edhe i besoj drejtësis, nuk përdojna me shku për aton edhe pore fulle, nuk përdojnë me shku në atu dhe që ka bon aj me bon ma. Po na përdojnë ambja në drejtësis e me morë drejtësia, po drejtësia nuk e ta morë për qysh. Pra, si pas jush, dërgimi, në fakt, dënimi me bërgim të përjetëshëm për zotriun Bardhin, të razi akuzuar për vrasin e vllau tuaj dhe nipi tuaj, nuk mjafton. Ju doni që edhe djali ti, Amiri, të dënohet, apo? Normal, normal, edhe do të me morë vetë dënimin e merituar, si kur që e ka morë baboj tina, me morë edhe ajë dënimin e merituar, atëherë mujna morë të gjinja, mujna morë të... Po, e qka ka deklaruar mbrojtja e familjes Bardhi për djalin Amirin? Qka ka thënë saksisht? Pse nuk involvohet e në këtë rast? Me qëfar baze e kanë mbrojtur? Si e kanë argumentuar një gjëtil? Si pas avokatët, si pas dokumentat, si pas këtë që i këmë, CD-së që i këmë, ato deklaron që nuk ku konë kënë person në vendgjore seqë. Abo sataliti, o drita e persona dëshmitor tunë që i në konë, ata si kanë morë parasu seqë. Të thotë, mbrojtja deklaron se Amiri nuk ka qenë në vendin e ngjarjes në ditë kritike. Ska qenë atë. Gjykoci Kuqi ka deklaru si që ajë nuk ku konë në vendgjore seqë. Por dëshmitor të kujlarë? Dëshmitorët i ka kalëzua dhe këmë dhe cëtë dhe në i qizimin, i se që të kuar Amiri,